Andi me Lisa, vazhdimisht e kanë mohuar se janë në lidhje me njeri tjetrin, por ndryshe kanë treguar fotot ku janë kapur mat. Këtë herë, VIP-at e blogut kanë publikuar disa foto ku çifti shfaqen në një fest private ku kanë qenë të ftuar. Subscribe channelin Shqipës që të informoni të parët me lajme nga showbizi. Situata duke i nxehtë deri në pikën që Andi ka hequr këmishën, teksa shihet duke kërcyer me Melisën i përqafua. Andi së shpejti të shfaqet në klipin e ri të Melisës, e cila i është futur muzikës dhe po rezulton shumë suksesshme dhe e pëlqyer nga publiku shqiptar. Andi dhe Melisa nuk kanë zbuluar detaje të reja rreth këtij klipi.